o krime. Gjykata kushtetuese miraton pjesërisht kërkesën e PD-s për përzimin e bordit të transparencës. Alila i kundër iftarëve të luksit me ndoli më shumë për njerëzit në nevoj ose fëmijët që nuk mund të shkollohen. Ekzistenca e xhindeve, Hoxha Ahmet Kalaja tregon se çfarë ndodh kur futen tek njerëzit. Teologu Kera, darkat e politikanëve për iftare, spektakël imazhi. Muaj Ramazanit Kera gjatë agjerimit, njeriu reflekton dhe vetë përmbahet ndaj së keqes. Furtar dhe tregtar droge pranga shqiptarit në Itali. I profitin me bisturi banakerit, kinez arrestohet 51 vjeçari shqiptar. Pas grushti në rrugë pas aksidentit ngjarje në Tiranë, babë e birë mbyllën për spital të Riun. Prilli mbyllet me vrasira dhe shi. Ju kapën Arsenal Armës dhe lëndë plasës e C4 ekstradohet nga Spanja, 33 vjeçari nga Lezhë. Të rinjë që përvrasin sociologu të përfshirë në krimi adoleshent të paformuar, është dobësuar roli shkollës dhe familjes. Aksident në aksin Librash Përenjës plagoset, përplaset makina me trailer, një i plagosur. Mjell për vota në Has. Reagon policia gjetëm në furgonin e PS-s pako të rezervave shtetërore. I përplasën makinën dhe e kalosën 39 vjeçarin, policia po gradesi shpallë në kërkim dy autorët. Video live, Benzi merë flakë para kërë ministrisë, janë fiksit dhe policët nuk duken. Pse vrau tre gra dhe plagosit tre të tjera, Dan Hutra, flet nga Burgu, s'kisha rrugë tjetër, isha 22 ditë, që e kisha njohur, e koja të regon dhe 25 ditë 7 zënë. Pas daljes nga spitali Fletërama, falenderoj kush u interesua për mua, do të kthehem shumë shpejt. Ja pamjet, vrasja e 20 vjeçarit në Tiranë, ja si u shpërnda në drejtime të ndryshme autorët, e dyshuar. Celibashi teston votimin elektronik në Elbasan. Pajisja ka siguri 100% fshetësia e votës e garantuar. Video dhe nëndzimin në qesmat e Tiranës rjetë gjithka tjetër, por jo uj. Kërset grushtin në familje, 30 vjeçari re baba, vllai merr hak dhe i përvishet vllajt të madh. Rahiron 21 vjeçari shpallën kërkim dy vëllezër blonjat. Gjykata e lartë vendos ekstradimin drejt Turqisë, mbretit të mashtrimit me kriptot Faruk Ozer. Mbajti peng, dhunoi barbarisht partnerën, gjykata lënë në burg, 31 vjeçari shokët e tij detyrim paraqitje. Emri shpërthen bombla gazi, plagose 63 vjeçari, ishte efektiv i zjafiksave në Librash. Për 4 vitesh nuk banon të njëri, fqinja rëfen shpërthimin me tritor të dukajt, buri përfundoj në spital nga tronditja, shtetit të nëmbroj. Aksidenti rëndë në Itali, makina përplaset me kamionin, humbjetë 20 vjeçari shqiptar. Video foto në prag të sezonit turistik, dëmtohet rruga e Gjirit të Larzit, banorët kërkojnë ndërhyrjen e shtetit. Shënjesër banesa dhe automjetë 6 vjedhje në 2 muaj, arestohet 25 vjeçari në Tiranë. Vrasja e 20 vjeçarit në Tiranë, sherri nisi për një vajzë
detaje nga ngjarja. Detaje nga shpërtimi ashensorit në Tiranë drejtori në fresku vunë në banesën e babait të vëllezërve Duka. Parashikimi i motit, emri drejtori banesës kadin e 4 në zonën e freskut në Tiranë. Rënd, në kryeqytet, 2-18 vjeçarët thërrin për vdekje 20 vjeçarit të shkolla Partizani. Shohim lajmet nga politika. Saraci PS ka filluar shumë herët blerjen e votës rasti hasit i ngjashëm me Elbasanin. Gara për Tiranën, Çavusha e Veliërit është i konsumuar politikisht, betonizimi problemi kryesor. Kandidat për kryetar të Akademisë së Shkencave, fuga pak rëndësi ka fitoj apo nuk fitoj. Akademia e Shkencave, me deputet PS-s në pension, fuga 5-6 janë aktualisht në asamble. Lëvizja Bashk Muçi në listën e kandidatëve në për Këshillin Bashkiak do gjeni profesionist jo politikan. Alibeja Luma Kuzash ndaj Berishës në nisjet e fushatës Basha i mbështet virtualisht. Meta, kandidatët tani mbështesin shumë socialistë të zhgënjur dhe të lëmë pasdore nga Rama dhe shushunjat e administratës. Zjatje e mandatit kreut Akademisë së Shkencave fuga nuk pranoj të fryrë akademikët në këtë mënyrë nga dy deputet. Fushata me tensione në Has, kandidati socialist ankohet për rivalin, blokoi mjetin me transformatorin në OSHE-s. Blerja e votave me pakun nga rezervat e shtetit, habit kandidati Ramës në Has, djalim ishte në vendin e gabuar. Meta, pasërtia dhe integriteti kandidatëve tan, ka shkaktuar ankth, qytetarët u lan pasdore për 4 vite. Lëviz Balli uron Kosovën për liberalizimin e vizave, sukses historik, bëja, shtëpia e të gjithë shqiptarëve. Alibeja Çeli Fushatën, Gjokutaj, prezentohet filmi Alibejkot në botën e çudirave, që u morën frymën i zhvëllesëve demokrat. Berisha Rama kandidon në Patos, një shushunjë do shëhes, ata presin fatura për arrestime. Berisha Rama, 22 milion euro për fluturime, Balluku Habiftek 1.000 euro, pylli i Veliajt i 1 milion vjedhjeve. Gjiknuri kërkon vot masive në Librazhd, ata që nuk kanë gjë në dorë, të premtojnë qiejt. Bashkë fitojmë ankimimi në kasë të hiqet logoja e partive në fletën e votimit. Meta për liberalizimin e vizave të Kosovës, një padrejtësi mori fund, diskriminuos që izolimi zjati ka gjatë. Liberalizimi vizave Basha nga 1 janari 2024, shqiptarët e Kosovës do lëvizin të lirë në Europë. Berisha 14 maj datë shumë e madhe, votojnë për të ardhmen tonë njërzit po ikin nga varfëria. Berisha Bufit nuk përballesh dot me kandidatin ton, ty të kandidon droga je për ndjekje penale. Berisha nga Roskovesi në imi parti e taksave të ullëta, baza fiskale ndaj bizneseve do të pësoj rënje. Nga vinë legët e fushatës, shehu i përgjirjet Alibet, hajduti bërtet kap një hajdutin. Blushi këto janë 5 arsye pse duhet votuar kliqin në Tiranë. Qytetarët duhet votojnë për numrin 5. Për madhi pa ditë në gjukat Top Channel, për shpifjet mbi pagesat oligarkëve, kërkoj 400.000 euro dëmë shpërblim. Autobusi shpresës, fitores triumfit, Meta Rama i të përruar se opozita po e sëmë përndalim, pandalim drejt 14 majt. Ladja kërkon votën Elbasan për të përmbyllur projektet e nisura. Blushi veli e mashtron për mbjell 1 milion pem, duhet të paktën 15.000 fusha futbolit. Shëmë lavin nga rajoni.
kur ti në Marec, UÇK-ja e futi, u futi të merin forcave serbe, ata u hakmorën ndaj civilve. Bëhe formohet Komisioni për monitorimin e zbatimit të marveshjes Kosovë-Serbi. Mugajski flet për një plan të perëndimit në dëmt Kosovës do të shkaktoj konflikte të reja në rajon. Konfirmohet takimi nivelit të lartë Kurdi Vuçi, që ja kur do të mbahet. Arbako Kalali mes qindra deputetve europian që votoi për heqjen e vizave për Kosovën. Votimet në veri Kurti përgatitje për zgjedhjet e lira demokratike, Brukseli të detyroi Beogradin për marrëveshjet. Dyshon dhe se u e tradhën dhe gruaja buri vret moshuar në Greqi, viktima me mbi 30 plagë në trup gjendet në fush. Qeveria Kosovës fal punës për sundimin e ligjit, u zhbllokua procesi i liberalizimit. Presidenti Osmani për liberalizimin e vizave, ky vendim është merit e popullit Kosovës. Kosovës ishen vizat, Parlamenti Europian voton pro lëvizje së lirë, Kurti, Serbia po tenton t'i friksoj serbët në veri të mos marrin pjesë në zgjedhje. Armë dhe trajnime studiuesi britanik, pjestar du UÇK-s, u sërvitën nga CIA më 16 dhe BND. Parlamenti Europian voton liberalizimin e vizave për Kosovën. Kurti në Drena stakon dy shok të ti të burgut. Të zhvillimet nga bota. Sigurimi i shtëpisë së bardh alarmohet nga vizitori me pelen. Gjysma e britanikëve nuk duan që shtetit financoj kurorëzimin e mbretit Charles. Masakër me katër të vrarë në SBA, viktimat u gjetën në një rezidencë, tre të tjerë u sulmuan me armë në autostradë. Disa të plagosur nga një sulm me thik në perëndim të Gjermanisë. Shkelet armbushimin në Sudan dështona me shpërthime në Khartoum. Video Franca digjet Macron këndon mes të rrugës këngë popullore. Hillary Clinton, Biden mund t'i fitoj zgjedhjet e ardhshme, jo Trump. Gjesën për 6 ditë pa ushqim në ishull pasi u fundos varkat. Shpëtohet 11 peshkatar, 10 ende të zhdukur. Nëna shpenzon gjithë pasurin për kurimin e vajzës me kancer, për kohë, pa kohë më pas fiton 2 milion dolar në lotari. Mega operacioni Interpolit, 15.000 arestime në Amerikën Latine, sekuestrojnë drogë me vlerë 5 miliard dolar dhe 8.000 armë. Fotoja e krijuar nga inteligjenca artificiale fiton çmimin prestigjioz fotografi refuzon. Nuk funksionon në tualetet, avioni nisur për New York, kthehet në aeroport 2 orë pas ngritjes. Rafimi i tërshmi luftëtarit të Wagner vram 20 fëmijë dhe këdo që nuk donte të shkonte në luftë. Sudan ushtria bie dakord për një armpushim 24 orësh, kryqi kush situatë shumë e rëndë humanitare. Skandali në Gjermani, mbi 250 preferin dyshohet se janë përfshirë në abuzimin e fëmijëve në Freiburg. New York Times, Rusia po importon teknologji perëndimore për armë. Zbulohet për herë të parë organizmi që ha viruse. Zgjedhjet e 14 majit mund të rrëzojnë Erdogan nga presidenca, sondazhet e nxjerrin humbës. Mësuesi më i tatuazhuar në botë harxhoi 57.000 pound për të pikturuar trupin, nxënësit më kanë pranuar. Ndërkohë shohim lajmet në CNN. Fox News arrin 787.5 milion dollar shlyerje me Dominion. Redi Krau të djathtë pranon që ka transmetuar pretendime të rreme për zgjedhjet e 2020-s në marrëveshje më të madhe të njohur publikisht për shpifjen që përfshin
një kompani mediatike amerikane. Këto janë edhe 20 transmetime specifike të Fox dhe Tweetit që Dominion thotë se ishin shpifse. Vështirë të thuash me fytyrë të drejtë të i bërë agon dhe deklaratës së Fox News. Industria e peshkimit në Fukushima i mbjetoi një fatkeqësi e bërthamore 12 vite më vonë. Ajo ka frikë se lëvizja e radhës se Tokios mund ta përfundoj atë. Si ne shkon brenda centralit bërthamor të Fukushimës, ku po trajtohen ujrat e zeza, shkencëtarët filmojnë peshkun më të thellë ndonjëherë në shtratin e detit i jashtë Japonisë. SBA paralajmëron Rusinë të mos prek teknologjinë bërthamore amerikane në centralin bërthamor të Ukrainës, një mbur nga Rusia, heqdor ka pretendimi se a i vrau civil ndërsa shërbente në radhët e Wagner. Akrobatia kineze bie përvdekje gjatë performancës në ajër me bashkëshortin. Personat armatosur sulmojnë shtëpi e stafit OKB-s në Sudan, thotë raporteri, ndërsa konfuzionin mbretëror mbreth armë pushimit vijon tjetë prezent. Përkoshojnë dhe shkurtimi ish lajme në BBC. Fox News. Fox zhjetë qështjen e shpifjes së Dominion për 787.5 milion dolar. Një person i akuzuar se ka qelluar me armë një adoleshente me ngjyrë është vedërzuar. Arshtë ndija gatit për balet me valë dhe kjepurse të të nxehtit. Kur të anunës kualifikohet për përdorimin e një makine në garë, si të ndërtoni një kostum hëne. Aaron Carter më bytë aksidentalisht pasi mori lëndë narkotike. Anjet ruse akuzohen për sabotim në detin e Veriut. I dyshuar për të shtënat në autostradë nuk tregon shenja pendimi, thot policia. Chelsea i shkëputur dhe i thyer, Milan i përballet me Napolin për të kaluar në gjysmë finale. Nuk do t'i lë lojtarët e Chelsea të largohen, ka thënë treneri Lampard. Mirë, këto ishin lajmet në oranews.tv dhe shtypin ndërkombëtar. Ne kthehemi në studio për të vjuar kështu programin me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju përmes dy numrave të kontaktit 04-2344-720 dhe 069-670-24 për mes së cilve ju mund bëni pjesë e bashkëbisedimit me ne në studio. Ndërkohë ju kujtoj edhe një mënyrë të transmetimit, jemi në televizionin Ora News në TV Ora dhe në radio 96.7 MHz dhe për gjithë ata që s'kan mundësi asnjëherë për këtyre mund ta ndjekin në live stream faqen tonë të webit oranews.tv për të ndjekur aty edhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, çdo lajm për disuar moment pas momenti. Kudo që ndodh. Ora 7:20 minuta, kjo është pjesa e parë e programit Ora juaj për takimin e kësaj mërkure të datës 19 prill 2023. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, nderuar. O Klodi. Po. Ora intereson për atë dosje nga një muaj që kanë bërë një kërkesë në popull 14509. Për çfarë dosje? Ka përgjigje? Për ishte për ndjekurit. Jo, dosje kështu për legalizim, për legalizimin. Me emër, më thuaj. Me emër Fatmir Uka, Fatmir Musa Uka. E di,
është, pa, është po në shqyrtim, Fatmir. Është në shqyrtim? Po. Do të të kontaktoj unë. Jo, është pranuar si dosje dhe është në shqyrtim. Më kanë thonë. A pranuar si dosje, është në shqyrtim, e? Po. Oke, oke, rosh, falemderit. Falemderit ty, po. Falemderit juve për telefonatën, ditë mbarë. Shkojmë me telefonat tjetër 04-234-4-720-069, 670-24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodhi Karaj. Sa e dhe një mirini? Mirë, si e një? Mirë. Po? Kemi një problem me këto impact. Po, më thuaj, zëni. Na i kanë prerë 120.000 leka, 70.000 leka. Po? Qaj rrugëzit të zgjidhin dhe më në këto komisionet të dhe ka dhe në udrin rama? Përse e ka dhe në rama? Ne dhe 30.000 leka në dhe 10.000 lache. E di, ka ndodhur për gjithë kjo zonë? Po si mundet të regulojme? Po, është për të gjithë është vendime, dashur, kështu që shpresojmë të rikthehet sërish sa ka qenë, por... Më kupton? Po, mirë, faleminderit. Edhe juve, dashur, faleminderit. Ne jemi drejt fundit pjesës së parë të programit Ora juaj për sot në këtë transmetim të kësaj mërkure. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroni. Po. Jam në zonën nga Tirana. Po. Kemi punuar bashkë me bashkëshortin në kombinatin metalurgji. Dhe kur bëm dokumentat e pensionit, unë fitova statusin e metalurgut, ndërsa ai jo. Kemi qenë në një ndërmarrje. Po pse, cila është arsyeja? Çfarë i thon? Jo, duhet që juve si saldator duhet të punoni në temperaturën mbi 700 gradë. Pra ja kanë dhënë përgjigje, nuk është se kanë lënë pa përgjigje. Jo. Kjo thjesht një përgjigje ke një e njohur, jo tamam. Dhe dosja u mbyll me kaq. Po në tanë që mund t'interesoni, po ne se kur, sepse ne kemi që në Elbasan dhe kemi ardhur të te. Në Elbasan që farë ju kanë thënë, a, ke, jeni zhvendosur nga aty, nuk është se keni pyetur më. Po. Po nëse i kanë thënë që duhet t'ishte në këtë temperaturë, dhe thot që nuk e përfiton, nëse ka qenë më pak zonjë. Si e ka emrin bashkëshorti? Tani kush nuk e ka përfituar, a i, e? Halim Mehmeti, jo. Po ne në një vënd kemi qënë, në ke pasush në një vënd pune, në një repar, në një proces pune. Po, pra, po. Kursa e, jo. Si ka dhe një Halim? Mehmeti. Halim, Mehmeti. Halim, po babaj i Halimit? Shakir. Okej, okay. Mirë zonjë, falim derit. Për telefonatën, presim tjetërën. Që diqme. Ano, përshëndetje. Alo? Okej, okay. Ne mbyllim dhe presim pak sekonda sa po dy linja të jetë hapura. Kemi kohë edhe për një apo dy telefonues të tjerë deri në përfundim të kësaj pjese të parë të emisionit. Ora 7:25 në 04-234-4-720 dhe 069-670-24. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Alo. Flisni. Po, flisti, mi mbjes. Urdhëro. Alo. Urdhëro. Po, flisti, pra, ju lutem. Po. Da që unë kisha një problem. Më thuaj. Në që kemë e qaj e vodafoni. Po, ule pak zërin televizori që të të dëgjoj. Po. Ule zërin e televizorit, ule, zotri, të lutem. Po ule pra të lutem. E ta mbudim. Më thuaj. Para një... Ule zërin e televizorit. Një sekund. Para një muaj unë
O zotëri, po ule mozërin televizori, së është e çuditshme tani, të lutem. A se kam një kur kam marrë të telefon. Mirik. Po? Para një muaj unë bëra një ushu tip oferte. Dhe mori dhe firmën ajo. E sa mua të oda. Deri puna me që unë nuk kam folur fare me këtë telefon. Edhe mori firmën, përse e kam marrë firmën. Për në një tjetra, ku t'je tu, nuk e marrë dhe shatoj që zërmosa atje. Po së të marrë vesh tani, po qëfar të kam ndodhur tani, pra, që të kam bërë? Të ndodhur që unë nuk kam bërë bishet fare me këtë telefon, ja vetë të sot poket ti. Sot që do leja në dek të brëndshme, unë sot poket ti. Në dek të brëndshme? E. Do leja për që që në kësajt, që ka firmosur, që ka në bërë. A, okej, okay. Më mirë shko ashtu ndërruar, edhe besoj që ndoshta do ketë një reagim më konkret. Ne kalojmë publicitet, pas pak thejmë pjesën e dytë emisionit. Do thoni ju si, ose disa që po, ne ujtë mirë konsumojmë në shtëpi, po nuk e dini këtë gjë, sepse me sy të lirë asgjë nuk duket, sidomos te uji, dhe djalli shihet në detaje, ka një shprehje, fshihet, se ta shihet dhe duket. Kështu që për të mos pasur probleme të tilla, zgjidhni EcoSoft, instalojeni ato në shtëpinë tuaj, nuk do të keni asnjëherë probleme me ujin e pishur, përkundrazi, është i shëndetshëm, i sigurt, i pastër, i mineralizuar, po ashtu përmes një mekanizmi tjetër, filtra, sepse funksionojnë në disa faza pastrimi dhe mineralizimi i ujit. Dhe do të shpenzoni vetëm 13.900 lek abonim në vit. Imagjinoni se sa pak, nëse 30.000 lek të vjetra në muaj i shpenzoni aktualisht, minimalisht, pa tjetër, me një bidon që blihet, më shumë se ka shku 1.200 lek, më duket, imagjinoni se sa pak dhe sa siguri fitoni me EcoSoft. Mjafton telefoni 067 20 20 504 dhe asgjë tjetër për çdo gjë mendon vet kompania. Faleminderit EcoSoft, ju rikthemi telefonatave. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Para ja dy javësh ju kam marrë telefon. Po, për çfarë zotëri? Problemin e gruas që kam me sëmundjen e Parkinsonit. Po. Ku komision jetëror e kanë zgjedhur të aftë, domethënë kur ajo s'lëviz fare. Po ta thash edhe në kaluarin ndërua, duhet të riaplikuar për këtë gjë pas 6 muajsh në momentin kur e ke marrë përgjigjen e fundit. Kur e keni marrë përgjigjen e fundit që është e aftë për punë? Përgjigjen e fundit e kam marrë para 2 muajsh. Para 2 muajsh, do kaloj edhe 4 muaj të tjerë do riaplikosh, zotëri. Ashtu. Po. Sepse duhet kaloj 6 muaj nga kjo. Absurde më duket, megjithatë nuk e di se çfarë argumentesh kanë përdorur që e kanë nxjerrë të tillë, por që kështu funksionon. Në çfarë gjendje është bashkëshortja? Nuk lëviz fare? Nuk lëviz fare. Edhe ne jemi dy pleq këtu, as e mbaj dot atje. Unë jam me 5 për veten time. Ma morë emri shnimu. E di, po ky është sqarimi i dashur. Po. Falenderoj shumë. Ditën mbarë dhe për juve, do të shkojmë me telefonat tjetër në numër që i keni në të djathtë të ekraneve tuaja. Që ne i përsërisim her pas here, sidomos për ata që na ndjekin edhe përmes radios. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. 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 Po mirëmëngjes. Nuk e gjera. Po çfarë do të them tani? Alo. Alo. Do flisni apo jo? Po, kompanjeni. Alo. Ç'të them tani? Edhe një herë do ta tentoj. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Dëgjoj. Alo. Po më dëgjon, po ta vendosësh telefonin vesh, më dëgjon. Alo. Po me ty, po llafos me ty. Alo. E po mbyllim pastaj. Dhe presin telefonat tjetër, mi mëgjesi. Klodi? Klodi. Ty si e zëmëna? Mirë si e të yllë. Ja kaloni. Mirë shumë. Gëzuare për shumë vjetë pashkën, se nëna jam krishtere. Pse ka pashkë sot? Ishim pardje. Ah, pardje uruam ne. E po mirë po unë. Jo, s'ka gjë, nuk tha gjë jo. Dhe gjotë keke nëna. Neve pashkën urojnë 20 ditë. A, e kuptoj. Nuk e dija këtë. Okej. Jam nga Fieri,
Paskën urojmë 40 ditë, urojmë Paskën. A, kuptova, gëzuar e dashur. Te isha në Tiranë, do të dërgoja një dy kokra vezë të kuqe, se më kanë dalë shumë të bukra. Po shtë të bëj, unë të dua shumë ty, se je djalë shumë i mirë. Edhe unë të dua shumë, po me këtë që the, thuaje sikur i ke sjellë me këtë që the. Do doja sikur të kisha një djalë si ti që më mungon, sikur edhe një çup çalamenet kisha, të kam ardhe njërë tjetër nga fjeri, jam, edhe të uroj gjithë të mirat e botës. Faleminderit. Nuk e bëj kërkesën që kam. Çfarë kërkesë? Bëje një kërkesë që ke. Po qa kërkesë? Jo kërkesë, jo, që kam një këshu që të thash për ato lekët e burrit që kam që në burg. Mirë, po nuk të them sot, se sot e kam ditë Paskë, dua që ta kaloj gjithë bota mbarë gëzuar këtë javë. Gëzuar e dashur, gëzuar, shumë për qafime. Të pusë shumë nga fjeri. Edhe neve. Të pusë shumë. Tyja, nusën tembe, kalamaj, të gjithë ju pusë, ju kam gjanë shumë. Edhe nërtilin, se ma arove. Kë? Nërtilin. Po, shumë e dua, shumë e puzat e sa i me lisë me tya. Jeni hyjet e botës, u thot e dalira. Jeni të mrekullushëm. Pacim. Ciao, okej. Diabeti në maksimum. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjes. Alo. Ule një zërën e televizorë, zonjë, luta. Mi mëgjes. Jemi në qytetarë nga Berati. Më thuaj, zonjë. Kam një problem. Po. Të pas gjithshëm, madje. Kam shkuar, kam trokitë në zhode, fëqinjë që kam për balë, më ka blokuar kanalizimin e ujrave të zeza. Pse? Të kërë në kanal është i përbashkët. Shkoj në bashki, shkoj në rajon, shkoj në polici, asë njëri nuk e merë për sipër. Paj, fakti që e ka shtëpin në gjithur, afer me ty, besoj që blokimi kanalit përbën problem dhe për të, apo jo? Absolutisht jo, nuk përbën problem për atë, sepse unë jam e para, e ishë dyti, jam dhe tre në vazhdinimi, 5 veta bashkë në kolektor. Po, me qëfare ka blokuar kanali? I ka blokuar me qime me gur, me qëfare, se nuk është era e para, është era e 20. Dhe ujrat e zeza rinë aty tani? Po, tani ujrat e zeza janë për oborin e shpisë. Po, nuk janë me tubacione ujrat e zeza? Pra, janë me tubacione, po a i ka zënë tubacionin kanë dhullur. Sepse ati i kalon në obor, ndërko mua më kalon në përshpi. Po mi, ati i kalon në obor, po nuk i kalon si përfaqe, i kalon poshtë. Okej, kjo është gjitha, edhe me bukra është kjo, sepse kalon poshtë, nuk dua unë, thot, që të kaloj kanali. Me gjitha të, kam shkuar, kam një javë, e në bashki, dhe në polici, dhe në rajon, asnjë nuk e me, edhe në drejtorinë ujësisë kanalizimeve. Po çfarë thon, çfarë përgjigje ke marrë? Ata nuk e marrin përsipër, se thonë neve nuk futemi, thotë se është pronë private, përderisa ndërmarrja, ata kanë sjell një kanal përpara portës time. Por ky kanal mua më bën shumë kështu se ai do 1 milion lekë që un ta bëj. Unë jam kanë sjell infrastrukturën, e kuptova, mirë zot. Okej. Okay. Faleminderit dashur. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Pra jesh dhën zgjidhje alternative përmes një kanali tjetër. Kështu që mirë mëngjes telefonata, përshëndetje. Alo. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje, uroj për emisionin. Faleminderit. Na fjeri po flas. Urdhëroni. Urime në Ertilin suaj për Milanin vëm. Faleminderit, thot. Po, thot faleminderit, për ja. Po, unë së të gënjej. Rovës, haqë. A, ja qovë si të mire. Në gjithë të mira dhe për juve. Faleminderit, shkëve telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Do bëjmë sondajt nesër. Kush del në finale. Alo, përshëndetje, kush del finale përveç Realit? Alo, mi mëgjes. Alo? Mirë mëgjes. Mi mëgjes. Si jeni? Mirë, si jeni. Dje të bëra një pyetje, mos u ka i kuptove pas edhe i keshe. Cila? Për portofolin dhe gjirëpërën. E, jo, mos ka gjë. E, më mirë, thot të pjesë për diçka tjetër. E, më pjesë. Ku beson në kisha në gjamia, në tekea? Vetëm në zoti dashur. Po zoti një është. Pe, pra... edhe ata që ka ngjyrën e zezë, i quen vetëm, njërë. Vetëm një zot. Kafshën e quen kafshë. Vetëm, a më pyete tani, më pyete apo do përgjigjen si pas teje? Falem derit, Pol.
Kam respekt. Unë besoj vetëm në Zotin dashur dhe në asgjë tjetër. Po Zoti një është tash, sa zotër ka? Po një pra ka. Fakti se ka një, besoj një. Fejet u bënë si punë e partive. Po të shmë të ku hy unë dhe kjo pjesë, shmë duhet mua? Je nderuar, faleminderit. E kupton tani se ç'a pyetish bën ti dhe pse mos qesh më sa? Ja qesh edhe ti në TikTok tani. I shkrive njerëzit, e kupton tani? Bën një pyetje saktë burt, hajrit. Dakor. Apo iku. Ja mirë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dashur. Po. Alo. Alo. Po, ju dëgjoj. Edhe ne ju dëgjojmë, flisni zonjë. Mirëmëngjes. Faleminderit. Një problem me flasim nga Durrësi. Ëh. Rrethinat e Durrësit për punën e pagesës së biletës së transportit që na takon me vendim qeverie. Po, nuk ja u pranojnë. Na i vonojnë jashtëzakonisht shumë. Ashtu dhe pagesën e vështirë që duhet na paguajnë muaj për muaj. Megjithatë brenda muajit e merrni apo jo? Jo, nuk merret, u bë disa muaj që nuk e marrim. Edhe biletët e transportit, po ashtu edhe largësinë që na takon me vendim qeverie. Nuk janë absolutisht korrekt. Po ku jeni interesuar për këtë zonë? Po drejtorinë arsimore, ku të mund të arsani tjetër? Prandaj ja u thash dhe juve. Pra ka qenë dhe është hequr? Jo, nuk është hequr, vonohen, nuk janë korrekt në pagesa. E keni marrë ndonjëherë pasi është miratuar kjo? E keni marrë ndonjëherë? Po kemi marrë një shtator. A, po kemi folur edhe para disa ditësh bashkë në zonjë? Jo. E, po ka qenë rast tjetër atëherë për të njëjtin problem. Jo, ndoshta jo, po patjetër. Do të thotë që është problem, prandaj. Po, e di, dhe kam pyetur gazetaren, më duhet të komunikoj me të për të marrë një, ndoshta do jetë përgjigje për të gjithë. Pra ju nuk është se jeni keni pyetur apo keni marrë një përgjigje konkrete se pse nuk funksionon kjo? Jo, thjesht ato kanë mungesë organike. Në cilën drejtori arsimore jepni mësimin? Në Durrës. Kanë mungesë personeli, kanë ato vështirësitë vetë, ku dëgjohet se është marrë një herë. Po besoj të ndonjë vështirësi e madhe me me batë, po. Jo, nuk është vështirësi, sepse edhe pagesat e rrogave ne jemi vetëm një qytet arsimtarë të Durrësit që e marrin me shumë vonesë. Po ta përcjellim patjetër zonë, sapo të marrim misionin. Faleminderit. Juve. Faleminderit për telefonatën. Ora 7:43 minuta, shkojmë me tjetër në 04-2344-720-069-670-24. Alo, përshëndetje. Uleni zërin e televizorit dhe flisni. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, Klodi. Urdhëroni. Në desha të pyes diçka. Një banesë ndërtuar ka 200 vjet. 200 vjet? Po, është gjyshit tim. E kam bazbanu dhe unë manë se 70 vjeç jam. Tani a ka nevojë për të thënë për legalizim një banese ndërtuar me 700 vjet, ja shoh 200 vjet. Po çfarë më thonë? Pse duhet përjashtohet nga? Nëse është pa dokumenta, ju si e detyruar ti bosh, po duash boj. Por që duhet të kemu legalizim si mund quhet ajo, ato kanë kanë me 001-shin, kush ka kanë 1990 edhe përpara. Ndërruar kush problemi tani se kuptoj. Problemi është çfarë dokumentacioni të pse të paguaj lekun kur e kanë bërë së gjithë. Po mos e paguaj, më kush si detyruar të paguash, edhe ta bash. Kërkojnë me pagu fare për ne. Kush? Ato të kadastrës. Për çfarë ke aplikuar ti zotrin? Ju s'kam pse ta aplikoj un për banesën e vjetër 150 vjet. Mos apliko pra këtë po them. Po jo, se jam ja po un du për shembull nëse ta shes. Do ta shesësh, do bësh letrat. Asgjë më tepër. Normal që asgjë më tepër. Okay, faleminderit. Pagesat që janë në ligj do i paguash, mos se si do bësh, falas. Po që janë në ligj ata. Ah, okay, pra. Ah, dakor. Po që ti nëse nuk do ta shesësh dhe s'do të bësh dokumentat, mos e bëj se detyron njëri apo jo. Jo. Por pastaj kush do blej shtëpi 200 vjeçare? Jo, mos do të bësh, më gjenë të mirë fort ajo. Ha, si atra kata ajo. A është e mirë domethënë, e ke restauruar her pas herë. A kuptova? Okay. Mirë dashur. Do të marr certifikat, do të marr certifikat, për çfarë? E kuptova. Mirë ndërruar, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit. Ditë mbar, 7:45 minuta, shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, ku të duash në Amsterdam? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Jam nga Bogatici, Zvana Golli, kam marrë tjera në telefon, për punë e ipotekës. Ta kam këtyr në mesaj, Rizvan. Përgjigjen, shive se e ke aty. Po. Dakord? Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje.
Po, fikë mund të shi pa bërë që. Alo. E të gjove vetën, mo, sa bukur fole. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Ule zërin televizorit, ule. Ikim nërtiri, e mbyllim, kalor radhe me tjetrin, me ato fjallë që përdor, imagino ku do na dalë pastaj. Alo, përshëndetje. Mirë mëgjes, Klodi. Mirë mëgjes e dashur. E flasja Italia. Po. Desha t'ju pyes, jam një banore kombinatit. Çfarë flitet për pallatet e tërmetit që janë... Disa jemi interesuar e dashur dhe enda asgjë konkrete. Asgjë, ripresim, këto ditë apo këto javë, shpresojmë se shumë vonë. Jo, shpresojmë, është hamendësim që nuk është se na kanë thënë gjë. A, babe, mendojmë neve, do me thënë, mundet e të dy jafë. Mendojmë neve. Falemderit shumë. Juve, zonë, juve, për telefonatën, shkojmë e tjetërën, alo, për shëndetje. Alo. Për shëndetje. Ha, për shëndetje. O, Klodi, më mëgjesi. Më mëgjesi, mori prapë. Kam... A të zërin televizorit, a do t'a ullësh? O Klodi... Ule mos zërin televizorit, luta. Ule. O Klodi, kam bërë kërkesë në njëherë më para. Ule zërin televizorit! Kam bërë kërkesë në njëherë më para, për një qështë e legalizimi, flasë në Aleva Rifirit, e lam begaj. Po? Po. Nuk kam arrasë në përgjigje, më thadë që do të kej përgjigje... Kur ke aplikuar? Po ka qërë fillim të marti, bile. Është aplikimi i ri ndërruar dhe duhet të presësh. E kuptova. Duhet të presësh sepse është aplikimi i ri dhe nuk i ka ardhur akoma radha i dashur. Në mars. Nuk ka ardhur. Po jo, mars, prill, asnjë muaj s'ka kaluar, kështu që duhet të pristi sepse është aplikimi i ri. Faleminderit. Përgjigjen ja u sjell kadastra i ndërruar, përgjigjen ja u sjell kadastra. Te kadastra, po si japin atje përgjigje. Ja u sjell ka, po nuk është shqyrtuar sepse është aplikim i ri. Faleminderit se do të dëgjoj shumë keq, nuk e di, ke zërin me të lart aty, atë televizorit ose të telefonit, nuk e di, por gjithsesi. E po shtithem unë tani. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë jeni. Si jeni ju? Unë jam nga Kavaja. Po. Isha dje me djalin e çunit të spitalin Kavaj. Me nipin? Me nipin, me 40. Po bëjt dy ditë, mas ditët, më thonë që kom shku atje, as doktora, as kur gjë hiq, nuk e kuptoj, dhe më thonë për që shkuj, dhe më thonë të klinika, më thonë i lagjes, edhe ty mas ditët, as një doktor. Ashtu, në? Si. O si e bore? Shkova të farmacia, me thonë drejtën, i thash ati që njofa të farmacia, se i mora vetëm i lecë për temperaturë. Pra asë bërë vizit? Vizit që i kom bërë, se asë doktar nuk gjithet. Po, ishte në bjullur fare klinika? Klinika ishte vetëm në i, në thonë që e vizitate për të rritu, kurse për fëmijë s'ki ishte pare. Ka zakonisht? O e kam shku dy ditë si eshtë. Jo, po mos ndoshta nuk ka pediatër aty, mo të klinika. Po nuk e ditë një, për më thëmë që dy jënë që spitere që kanë këtu nga vaj. Po pëse nuk e të aje nga ka vaj aty? Po nga vaj si. Po herë e parë është që shkon në spitale? Jo, kam shku. Gjithmonë, kur shkon që me shku një urgent, me shku mas dite, as doktora as gjë nuk gjenë. Nuk e di. Që të themi, duhet parë, falimderit për... telefonatën, po mi që shkruan, po shkruan Shqip, pak të më të kuptoj, se që apë thua. Alo, përshëndetje. Alo, mi mëgjesi. Alo. Urdroni, ule një zërin televizorit, ju luna. Mëgjes. Ule zërin televizorit, zonjë. Kesha të lidhesha? Po. Mundet? Pa tjetër, po ule zërin televizorit, ju luna, mëzonjë. Aha, po. Ule zërin televizorit! Zonjë, të lutem. Po, më falë, po, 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 me çfarë uli? Sa shi po shikoj që paska shku në fund. Alo? Po, urdroni, zonjë. Po, flas? Po, flisni. Nga Tirana, jam shumë e shqetësume për një diçka të përgjithshme. Po, zonjë. Përsa i përket furave të bukës,
kemi kaq kohë që ham bukë me mikrobe. Shitësi i bukës, shitësia që na jep bukën, ka plegët me dorë. Gjë më të tmerrshme dhe më të pisët dhe më mikrobe nuk ka ku të shkojë. Çdo gjë e lajme pastrojmë, kurse bukën e ham direkt. Unë për vete se pranoj zojmë, me thënë të drejtën, dhe këtë jam kërkoj gjithë atyre që marrë, ose të refuzojnë që të marrin bukë. Te ato shitset që mbaj dhe thojnë të kështu të... Lëri thojnë. Gjatë pastaj se di arsye se përse. Në më jo është, ajo është gjë estetike që u pëlqen, po tani duke kapur bukën aty. Shiko, thojnët nuk duhet t'i lejojnë, pra janë gjëra që i ka këto shtetin... Një më jo, po ka dorashka... Nuk merret buka me dorashka. Qese plastike si bona. Dhe që zotëri. Unë kam kohë që e kërkoj dhe kam shku edhe ka akë uja. Po si ta marim bukën? Ta marim me pirun, ta ngullim dhe ta marim. Me dorashka, zojnë. Vendose dorashka, si... Me dorashka, po... E merë, e pret, ja i... Nuk duhet të prejki shesë, si që ka bukën, nuk duhet prejki lek me dorë. Pra duhet vetë arkë. Paguajm në arkë, marim letrën, edhe shkojmë marim bukën. Kjo për mu është pasërtia. Se kolera, mikrobet janë gjithandej dhe aq më tepër që janë shtuar tashti. Dhe gjë më e bukur është që të bëhet arkë aty. Pagojmë leku në arkë dhe shisja që ka bukës duhet të shofi lekun me sy. Që ose jam gabim, thuaj që je gabim. Panaj të lutem shumë. Jo, po s'ka lidhje me gabim aja, jo është perfekcioni, zonjë, po që do më thënë kjo? Po nuk ka të marri bukës, marri... Në çdo rast, edhe se i merr lekët, dhe se nuk i prek lekët me dorë, duhet mbajtur doreza dhe kash. Po ku ta gjesh ashtu, po ajo jo, po një maj, ajo thot man një dorë, man dorezën gjoja që se majnë fare, po dhe ne e mafshin, dorezën lene ula të e ven aty. Buka është kryesoria, pra mikrobi të rejtë, shqiptari i kanë tavolinë. Kënda kjo duhet të diskutojnë. Mise, ka nevoj i organizmi dhe për mikrobë, duhet të dimë të. A, kemi pak mikrobe ne. Jo, duhet të, pse? Ne kemi pak mikrobe, ham pak, ne kudo që shkojmë mikrobe kemi, po kjo është kërë më kolerë komplet. Okej, falenderoj zonjë. Nuk e shkjo se përqe ka buka ty nga durë të shqitë, si ka plekët. O zonjë, buka nga kjo të pëlqen ty, se unë të thashë, unë nuk jam pranoj shqitës, po ty të pëlqen që t'ja marrësh me ato duar. Nuk është kuna më pëlqen mua. Unë ja, po qa më thua mua tani më pëlqen mua, si kur të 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 grejë të bëjë. Po qa të ngrejë, do zonjë tani se po ja fut kote, kupto se po ta them kështu tani, po ja fut kote. Po ha për tashi, iki me telefonat tjetër. Ke një orë buka, e kupton tani se çfarë, po të lash thjesht për respekt për ta vazhduar si gjë. Thjesht mos e merr, ka zgjidhje, domethënë zgjidhjet për disa gjëra janë shumë të thjeshta, po thjesht ne i komplikojmë. Ankohemi për kuponin tatimor, ndërkohë që ja, duhet ja kërkosh vet nëse nuk ta jep. Ankohemi për bukën që e marrin me dorë dhe kapi dhe lekë, ndërkohë që mund t'i thuash zonja apo zonjush e dashur, mos ma jep ashtu bukën se nuk ta pranoj. Merr dorashkën që ke, sepse ka çdo fur bukë dhe kape si që është për të kapur. Ja ku është zgjidhja. Tani vjen këtu na bën moral si etaloni pastërtisë. Shkojmë në telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëro. Po. E ju pyes për diçka, lutem. Jam. Po. 64 vjeç. Kur dua të filloj për dokumentat e pensionit? 65 vjeç. Në 65 vjeç. Po. Edhe një pyetje tjetër, nuk është ai një ndjenjë. Kam 5 vjetë punën një kooperativ bujësore. Mi po, këto normat i kam bi 500. Ska një vjetë. Gjdo dit që ke punuar të logaritet, që nësi ka sesi, por që nuk të humbë as një dit nëse është konform regulave dhe dokumenteve të kohës. Dakor, nuk të humbë as një. Do me thënë, i bje që në moshë 65 vjetë të bëjnë dokumente. Po, pa tjetër. Shiko, mund të bëjnë dhe më për para, më po, shqyrtimi i dosjes, edhe nëse e qonë sot, po themi, do të bohet kur të mbushë 65. Kështu që për të shmangur ndo një humbje pa dashje të dokumenteve, më mirë bëje kur të bërë 65 vjeç. Okej? Okay? Azje, faleminderit, ndjes, shkoj me telefonat në shtatë fundit për këtë pjesë të dytë, po ku i ku ka shpet? Alo, përshëndetje. Mirë mëgjesi. Yes. Urdhëro. Yes. Mirë mëgjesi. Mirë mëgjes. Ta mam. Së më shkoj kjo përgjigje, po ndihem gjelos tani. E pa parë, okej, okay, faleminderit. Gatuaj e vetë dhe smer mikrobe. Alo, përshëndetje, telefonata e fundit. E kësaj pjesë. Alo. Alo. Mirëmëngjes.
Po, urdhoni. Alo, Klodi. Po? Në shumë telefoni nuk ka mesajë, s'ka atë mesajë, s'kam qenë këtu, kam qenë keqi, faktisht. Në internet i ndëruar, jo mesajë e kështu. Faleminderit, shkojmë reklama, pas pak themi në pjesën e tretë programit, në ndishtin që ndroni me ne. Mirë mëngjes. A mund bëhet pjesë e emisionit? Po, pa tjetër. Flisni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Po, urdhëro. Emision të mbarë. Ditë mbarë. Dëgjoj, neve që qahemi për kempin e prorë të kju, qahemi se kemi nevoj. Po, kush ka thonë mos u qani? Por unë nga juve nuk kam parë asë një emision për te. Ministri Shëndetësie nuk keni vajtur. Gënjen, i nderuar, me gjithë respektin për moshën që ke, po gënjen publikisht. Ndoshta, i dashur personalisht, kam pyetur, jam interesuar, për mes institucioneve, për mes zyrtarve, për mes drejtorve, për mes... Kujtë të duash ti, kështu që mos e thuaj këtë gjë, sepse nuk e di. Jo, të sjeni interesuar. A, tani, e ndërove tani, okej. Po që të bëni një emision. Po kam 6 vite që bëj emision për këtë, qa emisioni do më? Edhe të shkoni në... Po ministri, keni ju? Kemi ne ministri, kemi media ministri, qa thua, zotërit, lutem? Nuk mund ta bëni problem në një milion, një milion herë, nuk e di 999.000 apo një milion, nuk jam i sigurt, por njëra nga këto të dyja është. Që i kemi bërë publike. Atëherë jam u gabim. Po pa tjetër që jeni gabim dërë, me gjithë respektin, falenderoj shumë për telefonatën, sepse ka një gjë, në rast se përcillet një gjë, shumë herë, thuhet, për mes format ndryshme, për mes emisioneve, për mes komunikimeve, burimeve që ne kemi, për mes kërkesave, letrave, dhe nuk zidhet, kjo nuk na bën ne me faj. Për kundrazi. Bën me faj institucionin që duhet ta zidhë të gjë kur ka probleme. Sepse ka dhe raste kur s'ka probleme. Ka dhe raste ku njerëzit marrin përgjigje nga institucioni të drejt ashtu si kundër janë në bazë të statusit që kanë dhe ankohen sepse nuk u pëlqen. Të gjithë duan lekun që ta marrin. Por jo të gjithë u takon në këtë drejtim. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhëroni. Unë para një javë morën telefon për pensionin e burrit, që ka dalë 10 në shtator, po? Dhe nuk ju ka bërë shtesa 6%. Emri si e ka, që ta shoh? Kujtim Guza. Kujtim Guza? Po. Brenda javës do kesh përgjigje, dashur? Po. Po, kështu më kanë thënë. Brenda javës do kesh përgjigje, sepse kam përcjell. Faleminderit. Asgjë, të lutem, shkojmë telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, e ti Klodi? Klodi jam. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një banor në Këmbëlsi e Madhe. Kam dalë me 25 këti muaj, baj 3 vjetë që kam dalë në pension. Po? Dhe? Dhe nuk e ku marrë la pensionin. Ke një vit, dhe s'ke marrë pensionin? 3 vjetë baj me 25. 3 vjetë? 3. Pra ti je 68 vjeçë. Kam hipë 69, po, 68. Po, mi më falë, pra, ke hipë 69. Dhe pse se ke marrë pensionin? Kam pa humë, ma avokat kam hi, kam marrë, jam unë me gjithë. Po, jo, s'ka gjë më thuaj. Ndjes. I ka fitu me gjithë, më kanë qënë Tiranë, që në gjithë patë në ministriva, në gjukata e apelit. Po, Klodi. E di, dashur, s'kemi çfarë bëjmë derisa të merret vendimi i gjyqit nga apeli, ka filluar, sepse për shumë kohë ka punuar me pak gjyqtar për shkak të vettingut, por tani është plotësuar e gjithë trupa gjykuese dhe janë duke u shqyrtuar. Duhet presim i dashur. Dhe që me prit, Klodi, e? Pa tjetër, i ndërruar, kur të vijë radha për shqyrtimin e dosjes. Një skandal i vërtet kjo, por nejse. S'kemi ç'bëjmë. Faleminderit, i ndërruar, për telefonatën, presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Po. Një javë të mbarë, gëzuar Pashkët. Gëzuar. Të gjithë njerëzit të gëzuar dhe të lumtur. Unë jam ajo gruaja që të marrë se kam burin të sëmur për punë e tapis. Po, zonjë. Po, ju kam thënë, unë dhe presë një përgjigje. E djeta, shu dhe ne dhe presim përgjigje. Shiko, ka një gjë. O duam ne, s'po them unë, po ne, që ta kemi... Bashkëve të bezdis, po. Nuk po bezdis fare. Shiko, zonjë, hiqeni nga mendja ju dhe gjithë të tjerët që në
këtë program më bezdisnin, sepse po ta konsideronim kështu, nuk do dilja, nuk do dil. Sa herë të duar zonj, sa herë të duash. Sepse unë e di që këtu njerëzit nuk marrin për çef. Marrin për rall ose marrin për problemet e tyre dhe që ne mundohemi t'i japim një sqarim apo një zgjidhje. Ju drejtohemi juve televizor me shumë kënaqësi zonj. Në rastin konkret ne nuk e kemi marrë ndonjë përgjigje. Do të mundohem që ta marr sa më shpejt, ndërkohë ju mos e mendoni kurrë që jo, nuk e mendoj. S'po e marr sot, jo. Edhe një herë, dashur. Jo, thash gjë tjetër. Jo, thash gjë tjetër, mos e mendoni kurrë që nuk po e marr sot sepse mos e bezdis. Merrni sa herë të doni. Sa herë të doni më. Kurrë neve, se neve nuk jemi të Zotit popull. Jo, s'mu kuptove. Prap s'mu kuptove zonjë. Un thash gjë tjetër, jo këtë. Un thash që mos e mendoni asnjëherë. Por së dy, po më dëgjoj më zonjë tani se më lodhe. Ja, më lodhe, tani më lodhe dhe më mërzite. Duke mos më dëgjuar. Pra, nëse ti nesër do marrësh telefonin, do thuash po e marr Klodin sot, pastaj do thuash, jo s'po e marr se po e bezdis, mos e mendo këtë. Më merr sa herë të duash. Mirë, faleminderit. Dakor, te kjo e kisha. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Unë kam burrin të sëmurë dhe mundohem vetë të t'i zgjidh. E kuptova. Faleminderit shumë dashur. Majturat janë dera dhe nuk të ngjas njerëj. Okej. Okay. Faleminderit edhe një herë. Ditë të mbarë, miru dëgjofshim, shkojmë me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, sot nga Filina në Smedes. Ta erdhi prapë Sonja, sa të pordo. Alo, përshëndetje. Kush jeni dhe nga flisni? Jo, mora vesh tani ti. Së mora vesh. Kënaqur shtati po kënaqje me Klodin. Punë madhe, po s'po kënaqje shkru duke folur të dy, po kshu kënaqet. Po me që e zura e fytyrën. E zura pra e zura, se më kap syri mua. E diti që nana të merë më syrë, se e di, e di, ja, di më dhim të koka për shumë. Unë do plëcoj ato telefonatat që isha në Itali, pra ndaj të merë nana. Po me me, sa të njërë të duash. Ditë këndoshti? Urdra? Ditë këndoshti të nërtili? Nërtili më duket po talet me plakën. Shiko, po pse? Pse? Se... Po qa ke një do nërtili? Po jo, ja tani, do më thonë, kur përdorni këtë fjalë që unë se ka, ne se kemi për natyrë njërë, ta bëjmë të jashtë emisionit, jo në program. Po që është kjo tani në talje? Po me këtë do talje mine? Talje me vete me punën tonë, po që keni këto ama, se latë nam? Dëgjo, në qështë ti ofendojsh, u talje më. Jo, pa tjetër që ofendojmë, se s'mund të thuash, tani talësh, ne bëjmë shaka. Po për të talësh, si e lejmë kur vetës, po talje me shaka janë dy gjëra ndryshme. E po tani jam. Se po tallem, po tallem në vendin e punës tonë, bie tallem me veten radh par, pastaj me ju. Jo, dëgjoj. Mos e më propoz këtë që thot nana. Mos e thuaj më. Ne u ka zemër të dyve. Mos e thuaj më se ne nuk tallemi me askënd. Përkundrazi. O të ke që nana, shëndet dhe jetë. Tani, hajde. Mund të marr vitin se kënaqem me zërin e Klodit në vesh. Okej. Okay. 88 minuta shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam një nga... Po une pak zëri e televizorit, lutem. Falenderit. E ula, qatë. Shumi, mirë si e. Ndesha po të pyesh, tash i se ne s'pa e marri vesh e shita. Më thuj. Ta që s'ka sigurim e fare, si be, kur të venë 65 vjeqë. Nuk dali, nuk dali në pension nëse nuk kanë të pak të në 15 vite. Ose duhet të plotësoj, ja ma dëgjoj, se unë e kuptova pyetjen, më dëgjoj dhe në deri në fund, nëse ke diçka tjetër, pastaj më thuaj. Pra, një burr apo grua, nëse nuk ka, deri në 15 vite punë, kur bën 65 vjeç për burrat, apo 68 muaj, 6 muaj për gratë këtë vit, ose do të plotësoj pjesën e mbetur, nëse ka 7, do paguaj edhe 8 apo më shumë, ose nëse s'ka mundësi të paguaj edhe këtë kontributin vulletar, do pres 70 vjeç për pension social. Socialisa, është e sigurt që pension sociale apo është 70 vjeç, po patjetër. 70 vjeç. Pensioni sociale, sa vete pension social? Sa vete, aman. As 70.000 lekë, aman. Do më thënë është e sigurt që ta flemë me njëne që kur dëvëmë në skemi të arrë rëfare, po, do i marim ato lekë. Pa tjetër që është e sigurt. Mirë, për shtetë mora, na falë për shqesimin. Falenderit edhe juve për telefonu. Ju mos shqesimi, së më shqesoni fare për kundrazi. Shkoj me tjetër telefonu e sa alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjesi. Nderuar moderator, a mund të... I nderuar moderator, se nderuar moderator i bjeti shtoj se një e moderatore, po nuk o... Rof, shi... Rof. E reklam dhe këtej. Po prasë. Ne nuk në mungon pak. Mund të pyes qik në lidhje me këto pagesat e pensioneve. Po, pa tjede. Pensionist, normal.
Në muaj shtator, qeveria na premtoj se do grinte pensionet, do bënde indeksim. Jo se, do më thënë, na takonte e bëri. Mirë po, nuk e realizoj atë që premtoj në një shtator. Cilër? Po më filluar me taloj për një shtator, aty e atje e bënë një tetor. Do më thënë, në zëri qytetarve, u pikë. Po ma thoi konkretisë, që të ndodhë, se së kërua? Ma fort. Si? Po. Tani në muaj në mars, na pretoj indeksim edhe përdori atë fjallën tjetër të që në dhatë ndihmën 50.000 lekë të vjetra. Bonusi. Po, indeksimi në ta 3.25% do na i bënde. Mm. Pritëm në marsit, në mirë po tam në një prilë, një pritë të ditë e gjeshtrave, edhe ne atë e hëngrëm. Si hëngrë, po çfarë u thotë? O nderuar, po nuk po të kuptoj, ë? Domethënë nga momenti i parë deri tani s'po të kuptoj se ku e ke problemin. Problemi është se nuk jep premtime të indeksimit se atë ndihmën e dha. Premtimin e indeksimit. Po cilin u indeksua pra 9% vitin e kaluar? Çfarë indeksoi? Çdo që viti kaluar, por zeuta, sa tani ne që do mëshim në një mat. Po e morë pra 50.000 lekshin në prill. Nuk morëm, dëgjoj, në një pril që ditë e gjinjeshtave, e kuptuam, qeveria u këna që na dhjem me ligjë, e kuptuam, por jo. Të që nuk na jep indeksimin, jo të lutem, je vërtësisht që mbështetet gjithë koka shqiptarve të këty, dhe këtu duhet të kemë vërtësisht një transparencë të plotë që ti... Po cilin indeksim, pra, po cilin indeksim, ose indeksimi brënda vitit, vitit s'ka kaluar? Për çfarë indeksimi po thua? Por mund të bëj dy herë indeksim. Nuk. Po nuk bëj dy herë indeksimi, një herë në vit bëhet. Vjet u bë tre herë. Si tani, se viti s'ka kaluar tani, domethënë jemi në muajin e katërt. Tre muaj e gjysmë. Po mbin më afatet, se mund vjen ka afatet. Po jo më dashur se s'digjen afatet u indeksua në nëntor vjet apo harrove. Po të lutem ai me konfirmoj mediatike me ligj me të gjitha indeksimin tani mos të themi një gjë që nuk e di se pse. Dashur, ti po më thua pse s'është bërë indeksimi në 2023-shin, ndërkohë që jemi vetëm në 4 mujorin e parë të 2023-shit. Unë s'të jap dot përgjigje për këtë gjë, se s'mund ti paraprinë që nuk do të bëhet. Dakor, po një në vit premtoj në mars, nuk do bënte vjetore. Edhe një herë, i dashur, edhe një herë. Po e tha që do e bëj në një mars, nuk e bëri. Nuk e bëri se e bëri shpalli. Nuk ligj vendim çfarë janë ose to nuk bën vetëm të lënë. Amore, domethën ti thua që në mars sa ke pensioni dashur, se jam kurioz. Po, vrazim. Jo, një sekond, të lutem, dashur. Sa ke pensioni, se do dalë një gjë tjetër. 310. 300 po e marrim. E kupton? Po, 300. Okej. Okay. Sa lek të bie ty me indeksimin 3%? Po themi nëse indeksohet pensioni 3% të bie 9. Pra, ti thua, pse s'mora 9.100 lek, por mora 50.000 lek? Kështu i bia, po jo? 50.000 lek është qëtër... Po pse është ti, po është lek po ndërruar, që si ka? I dashur dhe njëherë. Pra, sepse nëse do të bëj indeksimi në Mars, a? Do të merje 9.000 lek dhe s'do kishe bonus, apo jo? Jemi qartë. Do merë indeksimi dhe s'do... A, jo, se s'do ti. Faleminderit nderuar, po çan veç ato është mënyra veç. Shiko, bonus, indeksimi janë gjëra të ndryshme, por kur futet te xhepi janë lek. E kupton? Dhe pyetja ishte që pse s'është bërë indeksimi këtë vit? Unë nuk mund të them se s'është bërë indeksimi këtë vit, ndërkohë që viti s'ka kaluar, sepse vjet u bë 3 herë rritja e pensioneve. Dhe tani të thuash pse s'është bërë këtë vit, unë s'ta jap dot përgjigje se nuk e di nëse do të bëhet apo jo. Dhe s'jam pjesë e qeverisë që ta di. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, dhe për mërë të... Urdhëroni. Murator, si më thema. Si më thema, murator, më dhe. Jam një qytetar nga... Po. Nga Vora. Urdhëro. Kam një problem të vogël. Unë qesh në Gjermani, ke djali me makinën time. Mhm. Dhe pas djali me i makinë të vjetër dhe ja lash makinën djali, të bënd gjithë dokumentat... Por ato nuk i japin as lejën e qarkullimit dhe as targat. Po pse? Po pse ashtu e kanë ligjë ato. Vi këtu, nuk ma që regjistrojnë. Kam shku edhe në drejtori
atje, me japi një letë, du të dërgoj një email dhe du të bëjnë. I them djalit, djali kontakton me Gjermanët, thot, duhet vinë dokumentet në përmjet ambasadës shqiptare. Ambasada shqiptare nuk i hap telefonin. Si mund veproj unë të ashtë? Vetëm me email ambasadës, ndërruar, s'komunikon dot me telefon. Me telefon, vetëm me email. Vetëm me email, thua djalit, pa tjetër. Të përshëndes e falimderit shumë. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Alo? I mëgjesi? Alo? Alo? Përshëndetje, i mëgjesi. I mëgjesi dashur. Po vetëm zërin televizorit ule pak, të lutem, ha? Se të gjojmë i kesh pasaj. Po të gjoj një zë. Jo, është të fiku, më bëjnë kesh. Ndoshta. Po të gjojmë. Desha të bëjnë një pyetje. Po thuaj. Kam punuar në kombinat, në kohën e komunizmit. Mi po, do e të pysja për kërarja asistenta sociale, që ishë një vitë po, të para. Po, po, logaritet. Po e dashur, po. Po, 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 po. Shpalenderit. Asgjë të lutë. Si, si the? Iku. Sa shpet e mbyllë. Më duke se kështë të shka për të. Shtesa. Alo, mi mëgjesi. Alo. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje ndërruar. Me Klodi më flasë? Klodi, po. Desha të flisja pak për të ndimat ekonomike, për nusen, sepse nusja mirë dhe faktikisht mirë dhe 118.000. 118.000 lek ndim ekonomike? Po, ndim ekonomike. Ndim ekonomike apo kemë, mose? Na që dikë? Ndim bashkjake, si thonë kse, bashkjake. Kemë bashkjake. Ok. A, pra, pra, kemë bashkjake, se ndim ekonomike një 18.000 lek është. Se disa është, shumë pak. Jo, jo, po dhe mirë dhe kemë bashkjake, po tani nga 118.000 që mirë në muaj, po pa dhe në 72.000 lekas. I ndalë me 4 kategori, si ka mundësi, dhe me në ka dhe mundësi për të regular për sëriat. Jo, aq është bërë për gjithë kënë ndryshimi, dashur. Për të gjithë në Shqipëri. Ata që trajtojnë me këtë lloj pagese. Se di pse. Faleminderit. Por që kështu ka funksionuar. Juve faleminderit, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, me ora Newset. Po, Klodia. I mëgjes ju këdhive. Mirë si jeni ju. Direkt jemi, se mund të kusë prishtë të dikë. Direkt jemi. Absolutisht live, thotë. Dhe jo problemi, fjallë, me këto këstet e pagesave të persekutimit. A? Kërkojnë dosje, plëtsim dosje, shumë plëtsun dosje, ka 2-3 muaj me e-mailet, me telefonata nuk... Ke marrë të tretin dhe prej të katërtin? Jo, më s'ka morë akoma tretin, nuk mi përshën se dhe përgjigje. Mm-hmm. Ti përfundim arritat si dhe më thamë në dosjen të uaj mungon të në rinovu. Ok, mund të ndodhë. Më thonë që ato të parë nuk vlenin. Po, e bërë. Të njëzit lindin 10 herën këtë botë. E bërë... E se pak në ti bërë kësë dokumenta, i qova ka 3 muaj, i shkrujta një mail tjetër, më dha një përgjigje, tha mu e dosjen të atë kam dorë, 3 muaj dosja do të përpunohet, nuk e ti të shi. Si mund të zgjidhim në përmjet juaj. Do të prisni të ruar. Ok. Mi mund të më shkruani në Instagramën, profilin tim Klodi Karaj, ora juaj, nëse keni ndonjë pyetje apo problem. Me që po më thua, alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Po. Janë një qytetar këtu në Tiranë, faktikisht. Po. Jam në pension. Aha. Po bëj 3 vjetë që kam dalë pension. Mirë po, 2 vjetë nuk mi njohin. Sigurimet shoqërore... Ku ke punuar? Unë kam punuar 20 vjetë me Alpetrolin dhe 5 vjetë me ujësillësin e Tiranës. Jo, pjesa që nuk të logaritet 2 vjeqarit, po them. Kjo 2 vjeqarit nuk më logaritet në Alpetrol. Mm-hmm. Arsyeja pse? Në Alpetrol. Arsyeja, përse? Në vitin 2013, mm-hmm. 2013, po në mars të 2013, më largon nga puna, pa një moment, pa gjithë. E kuptova. Cila është arsyeja që në Alpetrol nuk të logaritet në këto 2 vjeqarit? Çfarë ka të sigurim? I ndërruar, më dëgjon apo jo? Vëra gjyqë. Po mi, për këto 2 vite, apo jo? Po për periudën e shkëputjes, pasaj fillova për prapën, i erda të Alpetroli, pra najtë të kë ujësilës. Po. Tështi, në këto 2 vjetë, unë bëra gjyqë, gjyqë në fitova, dhe në shkallë të parë, dhe në shkallë të dytë në Alpetroli. Mm-hmm. Me fitimin e gjyqit, gjykata thirri një ekspert kontabël për llogaritje. Ndëruar dhe një herë, po lërë këtë, tani ke 2 probleme, jo një.
Jo. Është kjo sepse në llogaritjen që bëri eksperti kontabël në gjykatë më mbajti sigurimet shoqërore. Por derisa për ju nuk ka një vendim sa që je i pushuar nga puna, atëherë ti je në marrëdhënie pune edhe ty mua më mbajtur sigurimet shoqërore 11.2 që më shmbajtur. Po, dakord. Iku kjo pjesa. Këto 2 vjet. Për këto 2 vjet. Tash ti. Po. Unë kam për ankesë në gjitha institucionet. Atje kam vajtur. Këtej të sigurimet kam vajtur. Tek edhe te letër edhe emaili kanë dërguar ministrit. Nderuar, un prapë sa arrita të kuptoj problemin me këto dy. Më thuaj. Në kontaktin që kam bërë këtu me drejtorinë e VIP-ave, që është këtu në Tiranë, me këtë drejtorinë e subjekteve të VIP-ave, më kanë hapur dritare për që Alpetroli të paguaj paratë. Okay. Për 5 muaj unë mora paratë e prapambetura për këto 2 vjet. Pra mua më ka ngelur 19 muaj për të paguar. Alpetroli s'po mi paguan. Unë e kam marrë këtë për 5 muaj. Më mora 180.000 lekë prapambetura. Mirë, po pjesën tjetër s'po ma japin. Me kompaninë çan do tani. Ai është hapur tash. Ku e ka fjalën? Okej, okay, shumë mirë. Mirë, prisni vendimin pastaj derisa të merret ndërua, se më ngatrove shumë, me thotë të drejtë, me gjithatë, me qëse të pas kanë dhënë një parë shpresë apo drite jeshile, le të themi, urem dhe shpresojmë që të miratohë sa më parë. Shkoj me tjetër telefonat, alo, përshëndetje. Alo, ju uroj për emisionin. Ule një zërin e televizorit, ju luta. Si urdon, më falë. Falenderit. Jam i qytetar nga Korça. Po? Një mua shuar. Dua të përshëndetje për emisionin. Shumë falenderit, dashë. Dhe ju faleminderit shumë. Jeni i vetmi stacion që zgjidhni hallet e njerëzve. Faleminderit. Dhe këtë nuk e themi as për modesti, as për gjë. E vlerësojmë dash. Unë do pyes një njerë, do t'i them njerë atë kryeministrit për ne pensionistat, që na thotë që neve nuk kemi se s'ka kontribut për këto. Unë do t'i bëj një pyetje dhe të shkuara i qofshi dhe kjo së mundja i kish. Një, po do t'i them që kush i ndërtovi uzina, fabrika, hidrocentrale, tera, dhe ne vetëm me këto mund jetome dhe mund mërëmi në 10 herë më shumë se sa të mera ju bashkë me tjertë. Ok. Po kush... Një, e dyta do t'i them e pyetjet, ak vendot në Evropë neve, që ne pensionistët na jepë ca ipso, ca skarsitete këtu pensionistëve, a mund vesh në Evropë shu që të bletë i validi dhe pensionisti, të bletë me leka, dhe ku të të gjejmë ato leka ne? A e tini ju zotë, ju the mund me shpirtë dhe pak njështra, që njëzit, u thashe jetë për pak zori korona një në tjetër, po të ashi e di që njëzit desin me dhimbje, e janë me tortur njëzit e fukare i halëgji, dhe këta spyesi fare, e nga dali tash, e nga bërë shpëtimtarët, e Shqipërisë e të tëra, jo, zëtë, jo. Shqipëria nuk bërë në hajdut. Shqipëria nuk bërë në këta. Një. Jo, një, shtatë, si një. Juve, kini për detyrë të ngrini zërin, ashtu që shkini ngritur, dhe të vazhdoni të i desketori, ne kemi një spak atje, vetë një spak së shtajtë. Nuk e dim në krimi dhe të popullit të më që krimi kanë bërë këtamu. Dhe spak u fle atje gjumë. Edhe i themi ne spak, nuk na i do njëri të mirë, ne kur nuk vëmë neve vetë vetën. Barove? Barove, e falem deri shumë. Falem deri shumë dhe ju. Shkëm e telefonat tjetër, alo përshëndetje. Alo, mi mëgjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Zoti Flodi, jam shumë e fajtor se jam të të bezdisë çdo mund. Më thuaj. Për qera në shvisër burjen të më qitë për jashtë, kjo jesi e dursit, aje bashki e dursit, e dim, zonja, e me rrugën e vetër burë, mujen të më qitë për jashtë. E dim, ndërruar, kemi pyetur, ma dje ju më larkë se sa par dje, dhe thanë që së shpejti, por se kur tani. Gjithmonë kemi bërë përpjekjen tonë për ta ngritur sfërin aty. Po mund vjet tur vet mor ty se. Po s'ka lidhje me sa du, shiko, i nderuar. Në momentin që s'kemi grua çuditshme. Në momentin që s'kemi ç'bojmë me dhe ne, të them, disa jo disa herë, por
me 10 herë që nga koha kur u aplikua bonusi i qiras për të prekur nga tërmeti, në momentin që ka pasur vonesa dhe denoncime nga ana juaj, e kemi përcjellë përmes gazetarit që kemi në Durrës. Shkojmë me telefonat ndoshta të fundit për këtë pjesë të tretë. Alo, përshëndetje. Këtë më ngjesh. Më ngjesi. Jam një pensionist martesë 2000 lekë të vetra. Mhm. Foli një para folqe tjetër, kjo rimbërshimi, jo shto, me një shpërblim, që japin të 50.000 lekë, janë 3 muajt, një anuk, jo në leverdish, për shkemi me sa jetojmë. Po se thashun që kamon, ju të gjega situatë ajo. Kamu që këtë bëhet më barazis, përse kjo është pensionist. Si barazis, se kuptoj? Përdo? Si të bëhet barazis, se kuptoj? Po kjo është pension kooperative. Po pra, po si të bëhë, si pasush? Njëri mërkat i 100.000 lekë, njëri 500.000 lekë, njëri se që kemë punë. I dashur, nuk është faji ati që ka bërë shkollë dhe ka punuar punë të mirë, që mërkat i 100.000 lekë, apo jo? Ati është merita e ti? Apo jo? Po pra, meritën, jo kuptoj, sepse e ka të meritën. Ndaj po themë. U blokuam 18 vjetë në kooperativë. Ka përgjigje? Jo, përgjigje aty është brënda. E ke mëna, ha? Jo, se nuk e di unë atë gjë, u thash përgjigje është brënda. Atë tjetër nuk e di atë pjesën tjetër. Ndërsa si qysh tani, edhe një herë, i dashur, nuk mund të barazohet pension, se nuk janë kohën e komunizmit që ja mori të pasurit delet, dhe ja dha ti dembelit apo i mori fare, se ta dembeli s'ka tha, kështu që pse të ketë ky pasuri, hajde se po ja marrim ne dhe po i bëjmë të gjithë dembela pastaj. Iku ajo kohë, i dashur. Faleminderit shumë, publicitet kthehemi pas jo, por jo, si nuk iku tani, nderuar, se ju thoni edhe një regjia, ju lutem. Ka një gjë, në momentin që dikush ka është shkolluar, ka shpenzuar, ka sakrifikuar, patjetër, ka bërë një punë shumë të mirë dhe ka paguar më shumë kontribute, patjetër që do marr më shumë se sa dikush që ka bërë një punë më pak të rëndësishme për jo për atë rëndësinë kuptimin drejt për drejt fjalës, por për rëndësinë e asaj që ka bërë ai tjetri dhe ka kontribuar më pak. Pensioni do të jetë më pak. Është puna njësoj si dikush sot. Nëse kontributet e dikujt paguhen për një rrog 1000 euro në muaj dhe për dikë paguhen për 500 euro në muaj, kush do ta ketë pensionin më të lartë? Ai që paguhen për 1000 euro. Publicitet kthehemi pas pak. Isti apo jo? Alo. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje dashur. Klodie. Klodia. Po Klodin, mëngjesi. Mirëmëngjes, si jeti? Dgjo, më thuaj. Respekt dhe çan për drejtimin e këtij emisioni. Shumë faleminderit. Do t'i themi diçka. Këto gjëra talenti lind apo bëhet? Lind dhe kultivohet. Lind dhe kultivohet, pra ti në këtë profesion që ke je super. Faleminderit. Tani kam dy gjëra. Okej. Okay. Më thuaj. Unë po vete në një mosh tamam 62 vjeç. Jeri akoma s'ke. Rinin e kam ngrën miner. Ah. Dhe tani nuk po da dot dhe kam kërkuar, po këta bak dëra tani janë bërë dhe nuk na japin dot përgjigje. Sa vite ke mo në punë? Ore, un kam vite pune sa dy hap tjerëve. Jo, në miner po them që. Miner kam 12 vjet. Por ç'a problemi keni tani? Ka problem kam, s'dal dot, dhe kam dat traktorista, zetorista, andeja, edhe o s'po dal dot. 65 për dhe dal. Ati ku kam punuar, unë kam dal shumë njërës, po unë kërkuam dhe kërko këteja, nuk kam rëgzide, dhe s'kam këtë dhe, vada 62 vjetë, kam 12 vjetë minetë, 3 vjetë. Po, qëfar të thonë, bradani? Pa, si një gjë, bë dokument andeja, do avokat. A, do avokat, e kuptuam. Kam thonë, ishë për po, qikjet kohë. Po, se ndoshta, nuk të logaritën vitet gjitha. Po jo më i kam gjerë vitet të e në kjo... Po për çfarë avokati të duhet, pra tani, ma shpjego? Ore, unë jam me libres të ratë ati i Mavriut, Rametit. Po të ati, se koja ati ishte kështu që me atë po të ati do jesh. Po pra, tani nuk e di dhe ku të vete, ku të paraqitem, ku të... Po jo, ti se më thua qa problemi ke që të them ku të paraqitesh. Po qa problemi kam, sot mua do nvesh, 65 tani, po. A statusin e kam, jam minator 30, pasan dimës minatore, i nderuar me pension të parakoshëm po themi pse jo, nuk të nxjerrin çfarë jo, po çfarë të thon pra ma thuaj problemin se po zgjatem dhe s'po mthua problemin o Klod, po ma thuaj problemin që të them ku të adresohesh po pra un kam kaq vite në miner kam vite pune 29 tani 30 me fjalëra e kuptova ma the po çështja e minerës ku qëndron problemi ma thuaj
Po i që ova të mbush moshën, dhe mua. Para një vit, dy vjetë që isha në Gjirokastër, Rjandena, me Maljej. Okej, okay. Mirë, të falenderoj, të përshëndet shumë. 65 vjeç do dalësh në pension. Faleminderit. Shkoj me telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Tani. Alo. Mirëmëngjesi. Do flisni apo jo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, jam një nga Elbasani. Po. Të dëgjova me kujdes kur i thea ti paraforcisë të mi që në bazë kontributave duhet paguhet dhe pensioni. Aha. Unë kam punuar në usinën e Land dhe Plaste në Mjekës. Po. Mirë po, nuk më është llogaritur fare se kam qenë me kategori, se kam pasur punë të rëndësishme, rrogë shumë të mirë, kam paguar situacione të konsiderueshme. Po. Më është paguar pensioni me një letër referencë nga uzina e Land dhe Plaste. Po më e keqja është që siç kam dëgjuar, nuk e di saktë, kjo letër referencë jepet për punëtore në uzinë, jo në uzinë, po pranë reparti 69-59, si që ka qenë quajtur para viteve 90. Okay. Kam dalë në 2017 në pension, marë një pension që sharak mund të them, më vjen turp ta tregoj sa pension marë. Tani, nga sigurime shoqërore, je sqaruar, zonjë? Jam sqaruar, disa herë kam shkuar, po? Apo thonë, i kam thënë, referoj unë librezës punës. Jo, nuk, shiko, edhe një herë, e dashur. Atëre, libreza e punës duhet që të jetë në sinkron me dokumentet e kohës kur është prodhuar libreza, sepse nëse ti mund ta kesh librezën, nuk ekziston në bordorot e kohës përcaktimi i tillë si në librezë, atëherë të ekzistojnë të gjitha. Tani nuk ka mundësi zonë të ekzistojnë. Librezat e punës i kemi dorëzuar diku, nuk e di ku mban, dhe kemi vetëm letër referencë nga punëtor. Okej. Okay. Ju përshëndes e dashur, faleminderit shumë për telefonatën. Ne jemi në 15 minutat e fundit programit për sot. Në takimin e kësaj mërkure të datës 19 prill. Alo, përshëndetje. Shëndetje. Ule zërin e televizorit. Pa, pa, pa. E ula. Sa kemi dy? Më liqi me Klodin, lutem. Po, Klodi jam. Klodi mi mjes. Mi mjes? Po të bezdis prapë për atë qiran e dusë, tërmetit. Vetë atje për nuk ras gjithi, si që atë drejgjit do bërë me këto... Po thua se të gjdo dit kemi shkuar dhe ne ndërruar, jo këtë javë, jo javës tjetër, jo të kaloj fondi, jo kështu, jo ashtu, në zdisht të themi dhe ne. E para... Gjithmonë që keni pasur probleme, ju javë fjallën për këtë dhe më besoni, sepse edhe mund pyesni, mos më besoni mua po doni. Jo, gjithmonë që ka pasur probleme, gazetari që kemi në Durrës, Mark Brunga, që e përshëndes, dhe gjithmonë ka qenë i gatshëm për rastet e tilla, ka shkuar në bashki dhe ka përcjell shqetësimin duhet. Në disa raste zgjidhur për fat mirë, por tani se di pse. Edhe një pyetje tjetër. Po. Tani ne jemi shoferët, unë jam që në 68. Po. Guidoj makinën, edhe sot e kësaj dite. Bogo shumë. Po si shpjegohet që siguracioni, si ai i riu që mori vjet patente, edhe unë që kam... Njësoj. 20 e ka vjet, 50 vjet... Njësoj. E kam njësoj. Ligi doli edhe për të sharuar, për të paguar, i pagojmë një loja të punë. Si e di, në ruar. Shpresëm që po të si, ndryshoj. Po si bëhet? Si bëhet? Deri në momentin që s'ka ndryshuar, ashtu të paguat, më kupton? Ashtu, e? Pa tjetër? Ashtu. Po sa do rroj 100 vjet i hipi makinës se 37 vajta on her 2 e ditë disa bëj. Po pra. 77 do sot. Sa do rroj i takzoj atë siguracioni. E pa që jetë në gjatë themun. edhe pa asë i shkeli, bile kam patente me latën e parë në ato vitit dhe ati emulumenit. Shembul për shoferit e rinë, pa tjetër. Jo, unë të them këshu me shpyrë, po duesh të bie patentën e vjetër, i kam me latë parë. Se vëndushim, se nuk fitojnë gjë duke më thënë të kundër të në këshu që... Këshu që... Për vete ke. Si a i riu, dhe neve një loj kemi atë pagesë. E kuptova, i dashur të falenderoj shumë për telefonatën, do të presim disa të tjerë, se si dashur 15 minuta të fundit jemi, pak më herët. O, oh, po jo, pas kemi më shumë, ne. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po? Urime për emisionin. Faleminderit. Ure, po në lidhje me këto çmime do t'i klodin. Tamo. Po çmimet e ushqimeve parodite çdo ditë.
Tani erua bie çdo ditë. Erua ka rritur me 1120. Pop. Tani nafta ka rënë ka vete 1800 e pak lek. Çmimet vinë rritë tani këto ushqimet, a merren me erën nga jashtë. Tani kur ta rënë të po gjithë të mëso bien edhe ushqimet. Ka rënë të saj të naftës do bjerë përsëri edhe ushqimet. Këtu vetëm rritën, tani nga që sa rritën fillime tani më nuk kujtohet deri për të tani mësuar, tani mësuar. Tani mësuar njerëzit po tani një rrugëzira që veria këtu çfarë bën këta, pse kemi këta pushtetarët? Qartë, të drejtë. Apo të marrin ton lekë, të kurmëndojnë lekë ti pushtin buxhetin e shtetit. Edhe ai pastaj ajo do të japi 50.000 lekë, do jap 20.000 lekë. Okej. Mirë, ju falenderoj shumë për telefonatën, për cilin mesazh ndërtil përpara se të vazhdojmë telefonatën tjetër. Punëtorët e mjekësit janë paguar fillimisht me një trajtim financiar të veçantë dhe paga i është vendosur nga uzina. Mbi bazën e asaj page janë bërë dhe llogaritjet e përfitimeve mujore. Çdo problem për pagën, zonja që telefonoi pak më herët, mund ta zgjidh me ish ndërmarrje. Faleminderit zoti Emiri. Ju përshëndesim shumë. Presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Klodi. Klodi jam. Mirëmëngjesje. Po. Përshëndes shumë i mirë, shumë i respektuar. Faleminderit. Ju flas për një shkundret. Klodi. Po, ju dëgjoj, po pres flisni. Jam një verbër, edhe kam bo letrat, jam i verbër, e ban një 4 vjetë e so, i kam bo letrat qysh me 4 muajt të torë të vitit tjetër. Edhe nuk më kërdhë asë një përgjigje. Të shi unë, kam met në pritje, që do të baja, din gjo këtë me më spjegu. Po, nuk të kanë kërë asë sjarim? Jo, asë i gjo. Ashtu, shkojte komuna atje, më thonë mu, të pëtë vinë, të pëtë morin telefon, jo kam dhe numër e telefonit, kur kam dërzu letrat, po nuk më këthejnë përgjigje. A din gjo me më diftu gjo. Si e ke emrin, zotëri? Unë e Gjergj Firse. Gjergj? Gjergj Firse. Mbi emri dhe njërë se të gjoj keqë. Gjergj Firse, me së. Firce apo Firse? Firce, e bro. Firce. Po. O babaj? E Shtjefen. Okay. Shtjefen. E kuptova, mirë ndërruar, po më thuaj, ke diçka tjetër për ta mbyllur. Jo, unë sa me të rrush në të dhe të respektoj shumë. Shumë faleminderit. Për telefonatën, presim, prit, një moment. Ku jemi tjetër, më falë rëti, se kam një mesaj. A, okej, okay, mirë se e sqaroj më vonë. Ska gjë. Shkojmë telefonatën e radhës, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Klodi. Përshëndetje, dashur. Flasim për Shkodrën. Urdhëro. Desha me ty për pensionet e me fjalë çfarë moshe do, alo, 55 vjeç bashkëshorti jam 50. Bashkëshorti 65 fiks delzoj, nuk ka ndryshuar. Atëherë, desha me ty për vitet e pensionit që janë 83 si na kanë ushtar. Edhe i ka marrë vitet e ushtrisë. Vitet e ushtrisë a kanë në punë pa shputje e ja kanë prej 5 vjet. Si ja kanë prej, përse? Me qëllë i po bësh, me, pa, dashtu, ja kanë hje këta vitet e punës. Qëfar punë e ka bërë këto 5 vite? Kooperativ. Po pse pra ja kanë prej? Qëfar ka, janë djegur dokumentet kanë humbur, nuk ekzistojnë, cila është arsyeja zonjë? Në kanë shonë dokumentet, të kjo këtu, e komunës, në cilë ku këna pyti ditë. Po cila e komunës, se nuk i dje e komunës, zonjë, di sigurime shoqërore dokumentet. E para, e dyta, nëse ish kooperativa ku ka punuar bashkëshorti nuk është pjesë e listës miratuar nga Këshilli i Ministrave, duhet që të hapë gjyq. Ja, këtë desha me ditësh, Këshilli i Ministrave, si është kjo ligji për me ditë, a ka të bëjë me këtë ose me gjyq? Cila ish kooperativa është, zonjë? Bushat. Po. Do ta shoh edhe nesër në mëngjes të kthej përgjigje nëse është pjesë e listës apo nuk është pjesë. Shumë faleminderit. Dakor, azi. Faleminderit edhe juve, dashur. Ditë mbarë, shkoj me tjetërën. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Urdhroni. Jam një banor këtu, kam një vllan tim, unë ka dalë pension ai dhe nuk është statusi. Ka bërë 4-5 herë nuk i ka dalë statusi. I kujt? I naftarit. Po, të shkoj të sigurime shoqërore për të sqaruar ndërua, sepse nuk është përfitues për të gjithë.
statusi, më kupton? Të marrë sjellim te drejtoria rajonale. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Un kam një pyetje. Patjetër, ta bëni. Motra ime ka 2-3 vjet që është qërru nga diabeti. Edhe nuk ka dalë në pension. Me kembin. Pensionin e përfiton edhe pensionin dhe kembin? Tani në qëfar moshe ka? Ajo i 62. Pensionin nuk ka aplikuar? Jo, s'ka aplikuar akoma. Se? Po, halë familjare. Okej, okay, duhet aplikoj zonë, të plësojnë dokumentet. Dakord? Jemi në 10 minutat e mbetura të emisionit, ora juaj dhe për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Ulja zërin televizorit. Ka shumë zhurma të zonë, lëvizni pak, ju lutem. Alo. Alo. Po, zonë, flisni, urdhëroni. Ore, kam të njip që nuk 2 vjeç. Aha. Edhe duat i bëj pasaportën për herë të parë. Po, si mund të më sqaroni? Se kam vajtur në bashki dhe nuk më japin sqarim. Njësoj si të rritur i zonë. Shko merë kuponin, apliko për pasaportë dhe njësoj si që bëjnë të rritur, nuk ndryshon. Dakord? Zonjë. E kam bjullur. Okej. Okay. Presim tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. O Klot. Po, urdhëro. O Klot. Urdhëro. Klot. Urdhëro. Klot. Urdhëro. Ta mor djal. Ta mor djal. Flisni. Unë të shi, në kem pas bërë vit për vit, bëjnë të indeksin e pensionë, indeksimin prill, ka thamë. Se s'pa e bëjnë si vjetë? Nuk e di. Nuk e di ndërruar. Është pyetje që më takon mua. Pse se bëjnë si vjetë? Falenderit. Për telefonatën, shkojmë me tjetërën. Alo, përshëndetje. Klodi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Duhet ju pys, në 2028-ën mbushi 65 vjeç. Po. Sa vite punë duan ne këtë vit? Vetëm për kaq, kam shqetësu. Se rritë atë vite punës njërë pas tjetër. Atëre, tani jemi 2023, për 5 vite besoj një 39, themun, diçka e tillë. Diçka e tillë, eh? Po. Po shiko, nuk është domosdoshme ajo, i nderuar. Nuk është domosdoshme, ha? Dhe nuk është kusht, ajo është thjesht plotësohet që të kesh pension më të lartë, po, patjetër. Po, jo se nëse ti ke 30. Nëse ke pronë ti punë ka siguracionin ti punë, rritet pak, rritet edhe pak. Jo vite, se ti një vit e ke prapë atë, rritet kontributi patjetër dhe pensioni do të jetë më i lartë, po nëse ti punon 5 vite në dy punë nuk do të llogariten 10 vite. Ja normal, akte. Okej, okej, rrof. Shtohet kontributi, po jo viti, sa i njëjtë. Kontributi dhe përpasoj do të rritet pensioni, apo? Patjetër, matematike thjesht. Patjetër. Rrof, faleminderit. Faleminderit ty për telefonatën. Ditë të mbarë shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. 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 Smeke. Përshëndetje dashur. Po, vetëm Kodra. Po. Kam një problem. Flisni. Mu më vdiq burri në 2020-ën dhe më kalo një testament, shpinë ekzistu se si tu që kena jetu 50 vjetë bashkë. Shpia ka tapi, po kur i kena nda me vlezit, pra a qujt tapi previzore. Edhe shkaj përshi që u hap testamenti, shkaj me ba tapin. Po. Në më në të të kuqen që thunë në në gjuhë popullore. Po. Qëfar ju thonë? Kam një vit që e kam mërën, që e kam bërë të noteri, pra, se në zdina në është të mi bërë, kam një vit që e kam mërën letrat, të shtri hera 4 më vjen përgjigje negative. Qëfar përgjigje të vjen, zoj? Se më thojnë, zotëni, nuk e pëste një meter, ka droga, të janë tapi, që zotëni, ajo tapi, pra, kur jenë ando tre vlezni... Cila është përgjigje që thotë kadastra, zojnë? Kjo ka rëndë sigur. Jo, dhe shë më thonë që është 51 meter, pra me gjometer, edhe në të kohë ka kënë private a bau me pagesë të tonë. Të është më thote ke 40 metrë, një kohë ku zbinë me e matë eqë. Në emrin e kujtë është, përshikoj, matjet janë në të dhënat e sipërfaqes tokës të pronës, në rastin konkret janë në kartel, po në emër të kujtë është bërë aplikimin që të pyesim? Po, në kartel, kam marrë vesh. Në emër të kujtë është bërë aplikimin, zonjë? Kam marrë vesh që 51. Aplikimi, emni jem, thoni ju, të është ti? Po, pa tjetër. Zana Fistraku. Zana? Suzana. Suzana. Fistraku.
Në cilën kadastër e ke bërë aplikimin zonj? Në cilën kadastër e ke bërë aplikimin zonj? Në Shkodër. Jam qytetare. Susana, po ç'lidhje ka kjo? Nuk të bën më të privilegjuar se sa të tjerët. Faleminderit e dashur, do të pyesim dhe sapo të kemi përgjigje do t'ja u kthejm. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Urdhroj nderuar. Si e kalove? Mirë. Mirë, si jeni ju? E, desha të ndihmoj për një sqarim. Më thuaj patjetër. Po, interesimi i pensionit është bërë në 19 tetor. Po. Kështu që këtë vit do bëhet prapë tetori thuaj aty rezatri, nuk ka më në prill. Shpresojmë. Dakor? Po, shumë mirë, shumë mirë. E kështu e kanë dhënë shpjegimin e ministrisë. Sa më shumë të bëhen aq më së vjetu bën disa herë në fakt, kështu që jo, jo. Shpresojmë të bëhen disa herë. Bën tetor, kurse bësh problemi u dha një jashtë ndërsimit. Po, ne, okay, mirë, e kuptova. Ju dashur faleminderit shumë. Jo, mirë bore. Faleminderit. Jemi në 5 minutat e mbetura të emisionit. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Në Itali jesh. Ciao. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi mrekullueshëm. Faleminderit. Përshëndetje, më shkruaj sot i pensionarë. Po. Unë jam trajtuar me tokë mamë mbas 7000 pensionerë. Me kalimin e kohës e kam marrë të tokë me vendime të qilët komunës e me tjetëra, dhe të shi to që ime ndodhët në dorën e hipotekës. Në zonën e hipotekës? Në zonën e të lamja. Qëto më thonë në zonën e hipotekës, se kuptaj? Ka e linja. Okej, okay. Kemi telefonat tjetër, alo, përshëndetje. Mi mëgjesi? Alo? Po, mi mëgjes. Mi mëgjesi. Mi mëgjes. Jam unë përsëri, ajo putorja e uzinës në mjekësit. Pazoj. I kam kërkuar... Slejo dyre dashur, na merrni nesër. Dakord? Ju lutem. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Problemi im ishte të zhvijet në zbatim ligje 2020 që ishte në 2020 në këtë ligjë për ne krimi me tokë mangët. Në shkuptim me tokë mangët. Iku. Okej. Okay. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo. Flisni zonjë, po ju dëgjoj. Alo. Kam hallë që do shumë jam një 57 vjeqe, po kur të ta shumë pensioni ku? Ke kohë zonjë, akoma, gati 62 vjeqe disa muaj dilin pensioni, zonjë. Më kupton? Pra i akoma herët për të dalë në pension. Presim telefonat tjetër, në këto minutat në mbetura të emisionit, ora juaj për takimin e sotëm, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Është larguar. Okej. Okay. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Jam një qytetar dhe lutem, kam qenë në migracion, rreth 20 vjetë, edhe sigurimet shoqërore i kemi paguar me një shumë të konsiderueshme, afërsisht 70.000 euro, siguracionin për pensionin. Po? Do të lutësha në përmjet juve Ministrisë Punët Jashme që të ndërhyj për emigrantët që nuk i kanë të plota, të marri majtë sa kanë punuar si dhe në shtetet e tjera. Ska... Okej, okay, po nuk funksionon kështu ndërruar, nëse do... atëherë, e para një është marrëveshje mes dy vendeve, e dyta nëse ti plotson vitet e punës në një shtet, në Greqi, në Itali, kudo që të kesh qenë, s'ka lidhje ministria, por merr pension atje. Më kupton? Po, problemi është se gjithë këtë siguracion që kemi, pse të drejtat e tjera i fitojmë, si është siguracioni i shëndetit në spitale, në farmaci e të tjera. Po ma e drejta për ta marrë, aq sa kemi punuar. Jo, po s'mund të marrësh aq, i nderuar. Jo, po s'mund të punosh aq, i nderuar. Edhe një herë, po bën një shembull për ta kuptuar. Në Shqipëri,
Nëse ti punon 10 vite dhe mbush moshën e pensionit, nuk del dot në pension. Pra s'mund të marrësh aq sa ke punuar. Sepse ka një ligj që duhet 15 vite lart. Nëse s'ke 15 vite s'merr pension. Kështu funksionon edhe në shtetet e tjera, kështu që s'ka se si të ndërhyet që nëse ti ke punuar 10 vite dhe në atë shtet duhen 20 vite kontribut, ti s'mund të marrësh për këto 10 vite, se je jashtë ligjit. Gjithsesi është debat teknik. Faleminderit për telefonatën, shkojmë ndoshta me të fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Klodi jam. O, Klodi. Urdroni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Apo ti si e për aty, ojo, ti e për më lartë, po kush do të zgjedhë? Në ka dytë. Jo, Mirjam, dhe këtu. Mirë qofsh, po të gjo këtu. Më thuaj. Unë kam një probleme me mamanës. Po? Kam bërë dokumentat nga Durrësi për është e verbër. Po? Edhe i kam quar 2 herë në Tiranë, mi kam kthyer 2 herë, ajo është e verbër, i takon, ne kanë bërë këta spitalit. Pse i kanë kthyer, ose më saktë çfarë thon që i kanë kthyer? Përgjigje. Hajde gjeje, ja aty në njëri është një doktor aty Mondi. Jo, përgjigja më, po do të njofun Mondi. Përgjigja. Çfarë thot përgjigja e Mondit? Përgjigja thot si takon thot, këto ma japin thot duhet ta takon ta marr se është e verbër, është nuk e shoqëroj unë në çdo. Si e ka emrin? Si e ka emrin se jemi në fundin e ruar, lutem. Beaz Zahimaj. Zahimaj apo Zahimaj? Zahimaj. Zahimaj. Okej. Okay. Mirëdhëruar, faleminderit. Ne tham për Monalto Burr, na thot Andi. Ando të përshëndesim vëlla. Ishte gjithçka për emisionin e sotëm. Faleminderit që na ndoqët që do bëhet pjesë e programit mes telefonatave dhe mesazheve. Takohemi sërish gjatë ditës së lajmeve të orës 10. Ciao.